Reds. Da, das Film. E show, dente, ora 20:00 në RTK TV. Në fakt, në këtë periudhë trazirash politike dhe joqetësie në vend, unë jam e mendimit që çështja më interesante është ajo e ushqimit, e provimit të ushqimit në gatimeve të ndryshme. Le të shijojmë më mirë disa pjata të ndryshme të gatuara nga shefi jonë, si të kemi në këtë puntatë e show në kanë Albi Gjelidi, përsa i përket ushqimit të detit, gatimit italian. Në fakt, unë do tentoj që të vendosim në një sfidë për balë shef Shkrimi Sago, i cili ka pranuar që të jetë sot në e-show në një sfidë të madhe për sa i përket gatimit, një pjatë të veçantë. Unë do përpiqem pak të gatuaj, nëse mund ta them me bindje këtë deri më tani se çfarë do të jetë ajo rezultative në fund, por prova do të jetë e vendosur. Kështu që le të shohim, ta provojmë bashkë Shkrimin, po më pret, Shkrimi e thrasë më shumë, si një jemi gjatë, kështu që shkojmë. Jemi me shef Çimin. Çimi, përshëndetje. Përshëndetje. Si tam? Si shkojnë punët? Tani ta japim një detaj interesant që në fillim unë me Çimin njihem prej vitesh dhe ka qenë një spunto, kështu thuhet, që unë të futesha në rrugën e kulinarisë, por fatkeqësisht ishte një tentativë dështuar për të më futur. Vërtet. Mali ishte merr në kuzhinë dhe ashtu apo. Po faleminderit, faleminderit që i thua të gjitha këto të vërteta. Tani ideja është që ne me Çimin sot do të kemi disa gatime interesante, sikur sa thash edhe pak më parë në fakt për pjesën e verës, dhe disa pjatë të cilat frekuentohen në këtë periudhë interesante, që ne kalojmë gjithmonë pjesën e fundjavës nëpër plazhe, kështu që konsumimi është vetëm pjesa e gatimit të detit, kuzhina italiane. Kështu mirë, do më thuash pak a shumë për çfarë bëhet fjalë, çfarë do të gatojmë sot? Atëherë, sot do të bëjmë dy receta, të dyja janë të kuzhinës italiane, edhe për ty është receta kjo. Okay. E cila është fileto peshku me verë dhe limon, do të shoqërojmë me perime dhe kemi vendosur një mente që do ta bëjmë për... Sekond, tani kjo këtu është ime? Këtu është e jodhja. Opa! Tani ma e për mund të këtu. Oke. Okay. Se të përfëllojnë në duke të konsumoj. Kjo është e jodhja, vërdero. Atër. Në ne do bëjmë një sfit bashkë. Okay. Unë kam zjedhur fileto në salmonit, e cila është më përqen shumë, e ka shumë vlerë ushqyese, ka omega 3-shin. Salmonit, po? Po. Farët e qia, edhe këto janë super të mirë, dhe më thonë është një kalë vlerë shumë të mëdha e ushqimore. Do të shoqëroj me salës kungulli, edhe pak patatet e pjekur në furë. Kungulli, okej, okay. Këtë kungulli është kungull kështu si që themi ne? Jemi kungull jeshil edhe kungull të vendi. Kungull vendi, okej. Kungull vendi. Mirë, tani të thikën, nuk maj përgjithsi që më ndodhin, basta kështu që maj pak distancë. Okej. Okay. Mirë, jemi gati të vazhdojmë, po mirë, tani do ti do më të lerosh pak se unë nuk jesh se jam shumë i mirë në për sa i përket pjesës së kuzhinës. Nuk të leroj hiç. Ose të paktën mund të themi që nuk jam. Okej. Okay. Sigurisht që do të leroj, madje do të jap një dorë që do ti mos dalish keq. Ka njerëz mirë sa duash, e shef. Tani këto do t'i paguaj në fund apo? Të patu bë. Po jo, thua deri tani që ta di. Atëherë nëse ti humbet do t'i paguash. Can I see? Jemi mbyllim këtë gjithë intervistën, ne do të takojmë. Mirë, okay. Jemi gati. Jemi gati, atëherë fillojmë. Tani kemi me kohë përcaktuar minutazh apo është e nevojshme? Ne kemi kohën e lirë, mund ta bëjmë. Okej, okay, mirë, shumë mirë. Okej. Okay. Për sa duash. Kjo është maksimumi që mund të bëhet, të dyja duan 30 minuta, kështu që për ty do ta çojmë 40 që ti ta nxjerrësh pjatën sa më. Po, okej, fillojmë. Okej. Okay. Okej, okay, mirë, nisim. Tani un po nis me një gjë këtu që me karot. Po mundohem ta pastroj pak këtë. Sa pjesë që. Çimi më fal pak për rrëmujën, po nuk është e shquar për këtë pjesë. A mund t'i lë këtu? Okej, okay, mund t'i lësh dhe mund t'i heqësh pastaj. Okej. Okay. Është rregulli nëpër parë që do të marrësh pastaj ti edhe rregull në kuzhinë. Mhm. Edhe ti mund të kishe zgjedhur këtë pjatë, por mos më bësh shumë rrëmujë. Edhe këtë kishe vendosur këtu. Mirë, prien, nuk se nuk do ta thoja këtë, pse më nxjerr keq? Dil jashtë. Po pse e pret vërtet? Po ti bëj sikur. Mirë. Tani këta e preva unë që ta bëj gati. Unë bëj pak të vogla këto, sepse mund kemi edhe në një klient në shoqitet i vogël. Ok, ndërsa unë për malit të ndimoj, për i vendosë të nxerë me ujë, sepse duhet me zi për ime. Ti shumë i mirë. Ok, tani mund duhet dhe një jenë këtu, po gjithës e si. Qimi jam dhe kungulli. Kam një kungullisht edhe ndava në 7 pjesë qimi. Shumë mirë bërë. Apo vazhdojmë din?
Edhe unë jam duke vazhduar, si vetë po pas tre patate, sepse patatat janë hamur shumë kohë. Edhe është e para që do ta vendosim në furrë për ta pjekur. Tani po mundon të jeni jeni këto çim. Shef çimi. A e keni bezdi ju që unë në thëradi u drejtojë me qimë? Asi problem. Në një të përkosh dhe kështë që... Po qështja e konfidencjat lëkut me shef qimin, në bënë që të drejtojë me të loj forme. Mirë tani po gri disa brokoli, po bej gati që kjo do t'jeni një recetë shumë e këndshme fakt se do të kemi të shoqëruar një fileto peshku me disa perime të zira. Një fileto peshku e cila do t'jetë shoqëruar me limon, salcë limoni, shumë e shishme. Që e kam mësuar së fundmi, se kur punoja atëherë në gjimë nuk e... Se bëshë dhe në shumë? Filoj puna atë, këtë e filoj sfida. Mirë, okej, okay. Tani unë duke se filoj punën pak së të prapsti. Kjo është për mua? Ajo është për tyrme. Okej, okay. Mirë, të vendos, do vendos fillimisht karotën me qësë është një ndër perimet më të forta dhe do më shumë kohë të zi. Kështu që, po vazhdojmë. Okej, okay, Mar. Kemi prej patate në formë mërëtore. Dhe të japim një valjë, dhe të zihim pak. Më pas dhe të shtrojmë të kjo tava e aluminit, cilë kemi ndosë një letër furën në mënyrë që patatja mos në digje dhe mos në ngeci në, dhe mos në ngeci në tavën. A është patate kuqësi? Patate në formën është patate dibre, andi nga jamon. Dibre, pa. Por është patate e zhuar në... se dibranët? Ka në i lidhje. Në dalin në formë të mund. Okay, unë jam vetëm të procesi i prerjes e perimeve. Tani, a mund të asfiletoj peshkun unë? Tani, me qësë unë vendosa pjesën e karotës që do pak më shumë kohë të zjej, se është më forë kurse thashe pak më parë. Perimet tjera i preva, tani vetëm më duhet të asfiletoj peshkun. Do më ndimosh me një thik sfiletimi? Pa tjetë, kjo është thik asfiletimi të mangë. Po pse nuk është thik shar kjo? Thik asfiletimi nuk është si e shar. Po pse kur punoni bashkë në një thik shar? Sepse duhet mësoja me gjën më të vështirë, pastaj dilim me galeta. Pa thuaj më që s'ishim mundësi të thuaj. Okej. Tani kemi një lebrek. Okej. Okay. Ço do të më thoja? Ke ndonjë gjë për të mësuar? Do të të ndihmoj? Faleminderit, nuk është nevoja. Ne jemi vetë të aftë, kështu që nëse pres në një dorë. Okej. Okay. Mbylleni. Ndërkohë që Ermali fileton anë. Vazhdoj me sfiletimin e lebrekut. Merr filetimin e peshkut tim. Po mundohem të jap më të mirën, po tani nëse ka ndonjë klient që do ta haj këtë. Nxorë, kjo është një fileto levreku dhe kjo është vetëm pak fillimi i punës, se ka shumë kohë për këtë. Shef çimi më kishte marr malli të kthesha në kuzhinë. A keni vend të lirë punë për mua? Vend të lirë punë ka, po nuk ka profesionist. Okej. Okay. Ja. E përzjell dhe ushqimin. Me pak politik. Me politik, po. Sigurisht nuk mungon. Tani ndërkohë karotat po zihen. Atë çfarë je duke bër? Atëherë, unë ndërkohë që e kam filetuar salmonin, mm-hmm. ja kam hequr dhe lëkurën. Unë e kam filetuar salmonin, i kam hequr dhe lëkurën. Dhe tani do ta vendosim në një pjatë, të cilën do ta marinojmë me krip, piper. Edhe do të vendosim me farat e chias. Okej, okay, unë po vazhdoj ta bëj sfiletimin deri këtu të paktën mendoj se jam mirë. Jam mirë. Mendoj se jam mirë. Atëherë të duhet kjo rëma për të hequr. Unë e preva të gjithën. Apo ka një pjesë atë. Pjesën së cilët. Po. Se bie që të mbytet. Kur i ke pas ndonjë situatë kështu të sekletshme ti që nuk i hequr hala? Apo në fillimet. Unë jam munduar që të jemi kujdesur, por në fillimet e mia kam pas shumë situata të sekletshme, jo një situatë sekletshme. Por që pas i kalova ata situata, nuk arrin të bësh një kuzhinier ose të bësh një njeri profesionist. Në çdo lloj profesioni besoj. Më pëlqeve, unë do t'i paguaj këto vetëm se më dhe i mesazh të mirë. E thash sa përpara kamerave. Okej. Okay. Okej, okay, do t'i hedhim kripën. Piper. Dhe një do të kalim ke farat e qias. Tani, me që ti përëndon se jemi mirë se mua në kuzhinë, do përpishën të bëj një pyetje që të kapë matë.
Pa tjetër. Pse salmoni ka ngjyrën e kuqe? Nëse ti e gjen, okay. Fiton një udhëtim falas. Seriozisht? Po, mirë, okay, se bësha ka, bësha ka. Tani salmoni mund ta konsumojmë krudo ne në këtë periudhë kohore apo në çdo periudhë kohore mund të. Mos e thotë këtë pyetje se mund ta ketë një i shkak pse ka ngjyrën e kuqe, edhe unë nuk e di. Ishte rrec. Skalum salmonin e parë të thjesht, çias. E kemi vendosur në tavë me letër furrë. Dhe hedhim shumë pak vaj. Po këtu do të vendosim patatet, të cilat i kemi kaluar në pak vaj, në pak ujë, të zjera pak. Të heqim se s'na duhet më. Ndërkohë unë jam drejt përfundimit të sfiletimit të levrekut, e përfundova dhe me këtë piskatorin jo që ato halat të cilat mund të na mbytin. Okej, okay, ndërkohë tani kam shtypjen se karota duhet jetë zbutur pak dhe jam gati të hedhim perimet e tjera. Kungull. Kemi brokoli. Kemi dhe lule lakër. E mal vazhdo, unë të bëve ndosë në furë këta. Okej. Okay. Nërkohë nuk po mundohet mos të jelë gjitha këto perimet që tjetë mjaftu shumë për nga një tur, apo? Po, po. Mjafton. Okej. Okay. Më ndimoj prapë shëfëshim në këtë rast. Filodet janë gati, kemi këtu pastaj limonin, cili do prerë që në duhet të shtërim tek i gani pak më vonë. Mirë, unë jam në përfundim. Filotët gati. E një kam të t'i gani. Më duhet pak miell. Më duhet një lugë e vogël. Kemi lugë këtu? Tjetër. Po, sa të më vi luga, duhet t'jetë pak miell. Ose pak të bëjë sfiletim. Apo mund t'a bëjë këtu unë direkt? Mund t'a bëjë këtu direkt, Arma. Po, ndërkohë duhet vendosja t'i gani dhe vendosja dhe gjalpin që të shkrinë. Gjerë parë që do të bëjmë. Do të hullish gjalpin në tigan dhe do të vendosë që të shkrinë. Falim e gjeta vetë. E gjeta vetë. Pra, po thoshim që edhim për gjalpin. Do të thot që Male Endi nuk i ka humbur reflekset e veta në kuzhinë. Pikërisht, po. Edhim pak gjalp dhe pse me dorë. Edhim pak gjalp. Kam thënë 7 herë edhim pak gjalp që të më thuash ti se çfarë bëjmë pastaj. Edhim pak gjalp. Do ta vendosish në zjarr. Po, marrim tiganin e vendosim në zjarr. Po. Okej, okay, më duhet... Ndërkohë që unë jam duke prej kungujt. Kjo duhet si pjepër, për shumë. Ka lidhe jo? Është kungulli verdhe, ma. Është kungulli verdhe. Okej, okay. Që me gjej një çak mak. Apo mërë vetë. Në kjo ndezër. Ua. Ta vim pak e zja. Ndërkohë e vendosa t'i gani me pak gjalpë sa të bëhet gati. Dhe do të bëj fileton e levrekut me pak mjell. Dhe unë do të pres kungujt, do t'i vendosim në zjarr, cilë do kryejm salcën e kungullit. Tani, cila nga ato dy receta është më e preferuar nga klienti? Me hamendje. Pak a shumë çfarë kërkojnë më tepër? Jam i sigurt që kjo receta që po bëj unë është kërkohet më tepër. Duke qenë se në verë limon, cilë do peshë me verë limon njihet më shumë, po? Ajo kërkohet më shumë. Ndërsa filet të salmonit, që jam duke gatuarun, nuk kërkohet shumë, po kërkohet në bazë të sugjerimit. Që ose e sugjeron një klienti që do me provu një shije të re, e marrin dhe provojnë. Dhe në marrin një bedhe në nagjur. A e më regu dhe rikëtu? E shumë regu e marrin. Më falë, okay. Se më duhet një lukë druri. Më falë një edhe mua më duhet një lukë druri. Okej. Po, a me ndosim se duke qenë si amator, që? Tani ndërkohë, deri këtu jemi rregull.
do t'i hedhim specin e kush, flur, pak djegës. Okay. Tani mund ta kthejmë në krahun tjetër, me që njëri krah e ka marrë pak sa pikje. Deri këtu duket që po ecim me sukses, po deri këtu ama. Shtojmë edhe pak. Okay. Që t'i shtoj e verën e ma. Duhet t'i shtoj e verën. Dali keq? Do dali shumë keq, nesë. Tani du t'i shtojmë pak verë. Që ta... Që t'i verë? Ashtë me aftoshëm? Edhe pak e ma. Okej. Bravo. Ka që shmi aftoshëm. Ta lësh pak e ma. Sa të pikset, pas të du t'i shtosh lëngun e limon. Okej, ndërkohë më pres limon e bëj gati. Ko presën e limonin e bëjmë gati, që t'ja shtojmë pas pak peletës. Këtë shtoj pak e ujnë e ka, e dhe shiko? Ujnë e ka, shtoj lëngën e limonin, pasaj merë. Me majdanoz në gjë? Dhe. Tani, unë shtryda një limon i cili në marte dhe disa fara, brënda që nuk duhet t'i shtoja, se bëhet e atë, që? Kryon i dhe sirë. Fara dhe limon, në kohën që ashtu, japin i dhe sirë, dhe në këto fara do t'i heqin. E mali mund përdor të shtrysen e limonit dhe mund t'i merë dhe vetëm lëngun, por preferoj me në rrugën më të zgjatur. Më të zgjatur? Po ta mamë është më të zgjatura, se e bëra për më shpejt, por tani duhet fillosh t'a pastrosh. Ndërkohë që ta rregullojmë pa gabimin, bëjmë edhe pak për të pranë gati unë. Ermali përdori edhe shprehen që thot rrugë e shkurtur, si bie, nxjerr për gjatë. Dhe çfarë thënë? Rrugë e gjatë, nxjerr për shkurt, si bie. Rruga e gjatë të çon drejtës së vërtetës. Jo, rruga e shkurt apo e gjatë. Po, kështu që mirë, tani mund të përdor pak portokall. Okej, mund të lënë të shprehen e smart. Mund të përdor pak portokall që të mbulsohet kjo ose të ruhet një lloj balanci. Përdor shumë pak për të portokall. Për mos jetë shumë e atët. Ne ta kemi pak t'jen t'i jabë një shije shumë të zeshme. I ke jetë kjoj plakë? Po. Edhe një tjesë për do ka dhe jala. Tani duhet këtë shpur të amë. Po jo ma unë duhet t'jitë me amër. Nuk bëhet ashtu si shdua unë? Bëhet si shdua dhe recetë. A dhe ke e gale, më të nda fikishe, më. Po. Qa? Mela, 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 mela. Okej, tani jemi drejt për fundimit, pak në receta ime, nuk e di se ku je zoti Shlirimi Saku. Faleminderit që na jell ato është. Kështu është ku nuk e pastron tavolina, nuk? Ka qenë një ndër veset e mia që e shërruj të gjithmonë mos pastrimi tavolinës. Po thoshim që? Pra ndaj se regulli parë në kuzhinë është që të majsh vëndin e pasër, dhe Ermali nuk e zbatoj regullin e parë dhe kjo që përfundoj... Ndjes. Okej, tani jemi gati për të marrë perimet, pak të nuk? Ermali perimet i ka gati, kështu që edhe peshkun e ka pëthuj se gati, sa për të qëperimet kje Ermali, ndërsa unë kam sa për të bërë kremin, edhe pëthuj se që gjithë gati. Po të lëpë gjithë kohën të Faleminderit, tani marrim perimet. Qa po gatuhet ande nga furi? Tu po gatuhet një gjë mirë. Dhe po mban një aromë shumë të mirë. Por që s'është për tyre. Po vjen një aromë shumë e mirë aty. Okej. Të janë perimet cila do të vendosë në një pjatë, do të shoqërojmë bashkë me peshkun. Mos u mërzitni për pak.
Mirë, marinojmë pak perimet që ti bëjmë gati për ti shëqëruar së bashku me peshkun. Mund t'i vendosim pak shtu, a më lejohet? Pa, jetër. Me që se jemi tek pjesa e... Okej, okay. Receta ime është dhe përfundimit, nuk e di se ku je. Dhe sa bëtë të duhet, dhe sa kohë nevoj? Mu të më duhet edhe 3 minuta ko. Edhe 3 minuta? Po. Okej. Okay. Për që e mali marinon perimet, unë du të bëjt pak zhurëm tani, sepse të bëjt kremin e kungullit. Dhe kungullit ka zirë. Mirë. Tani jemi gati me pjesën e dekorimit të pjatës. Kjo është pjesa ime preferuar, me gjithë se nuk shquen shumë. Okej. Okay. Bukur, bukur. Shpresoj që shef qimi mos të një shetoj të përshoj formën e dekorit të pjatës. Më kuptoni që po përpiqem. Dhe i tani kam përshtypjen se nuk jam aq keq. Por vetëm deri më tani. Në to. Okej. Okay. Shpresoj mos kemi masakër pastaj kur ta shoj. Jam drejt për fundimit qim, mos e shif formën e dekorit, nuk është nevoja të më shash, po përpiqen të bëjmë më të mirën tim. E po është Ermali po bën dekorin e pjatës së ti, a unë pën zjerë pjatën time. Ti vjen një aromë mirë. Për ta dekoruar, salmon është pjekur, patatet janë të pjekura, krembi i kungullit është gati, qëshës kemi sa për ta servirë në pjatë. Në më duhet të marrë peshkun tani. Nuk kam përfunduar, mos u mërzisni, nuk kam përfunduar akoma. E që se jam pak fare rëmuj. Tu kemi një salcë. Është salcë panxhari. Cina është shërben për dekor, po ka dhe një shije shumë të mirë. Vendosim filetën e salmonit. Edhe patatet. Pjata jote duket më e bukur. Bëra shaka. Ta bëra me hile. Bëra shaka. Ta bëra me hile. Deri tani, okej, mirë. Kam edhe unë shpresa që mund të fitoj. Por deri në këtë moment, dhe... Do përpiqem... E prishak. Të më falni të gjithë për mënyrën e vendosjes. E kam shumë mirë, e kam shumë mirë. Është ka shumë e vështirë kjo, more, shef qimi. Por kam përshtypjen se ja dola. Mirë, okej, okay, e pranoj që jam drejt umbis. Mirë, kam shpresa. Jam pothuajse gati, më duhet vetëm disa pjesë të vogla dekorative. Ku je ti? Atëherë, pjata ime është gati. Që ja
kalova Ermalit. Se e natë që më vjen, kur mi bën gjëra shumë kaq shpejt. Dhe ju bëft mirë. Nuk do t'i vendos asgjë, dhe pjata ime është gati dhe ju bëft të mirë. Do votojmë tani? Ngrej dorën ai që ka bërë pjatën. Tani, receta ime ishte pak më e thjeshtë. Dhe nuk pata shumë mundësi dekorative ose nxjerrje një pjate që një lloj pjate që të ketë sy. Por kam përshtypjen që kjo pjatë është shumë e shishme. Në mos nuk e pëlqen ju do ta ha unë vetë për inat. Tani kjo joja është fantastike. Kompliment edhe mia. Faleminderit. E dija që do humbisa në fare forma së tillë se kam bënë një shef kuzhine. Tani ne do të ulemi bashkë. Unë të ofroj një gotë verë nga naime dhe të bëjmë një bisedë për sa i përket pjatave të cilat konsumohen në këtë periudhë kohore në Shqipëri, në pjesën mbretërore. Patjetër. Të shijojmë me këtë të recetat të mira që bën. Faleminderit. Se çka u prisëni sot ja ti mo? Ajo është faleminderit. Sepse. Faleminderit. Do e provoja pjatën tënde. A mund ta marr unë të tik me vrapën? Jo. Tani. Okej, faleminderit shumë për këtë entuziazëm shumë të madh. Sepse nuk do të ngjelet për ta marr. Do të konsumosh gjithën këtu. Tani ti bën pjata kaq të mrekullueshme gjithmonë? Apo ishte ky rast unik? Jo, gjithmonë bëjmë pjata të mrekullueshme. Mbaj nga klientët që kemi, por gjithmonë sepse ka shumë klientët që kërkojnë tradicionale në atë që konsumon për herë, peshkun e pjekur në zgarë, spagetin me fullat e detit, por klientët që duhet veçantë të konsumon. Zuar, të lumë që ndurë. Tani fillon sfida. Tani unë do provoj këtë, po që mos të bëj unë tani sikur se unë e di që pjata jote është më e shishme, se sa vite u bën që punon në kuzhinë? U bën 10 vjet. 10 vjet në kuzhinë. Dhe si mund të vi unë të konkuroj një profesionist që ka 10 vite eksperiencë në kuzhinë? Do që mund edhe mos të hash, s'është problem, mund të nxjesh pjatën thua jo, që nuk është. Jo, do ta provoj. Do ta provoj. Po pres të më japësh vendimin. Do të jap një vlerësim. Po pres të më japësh vendimin. Shpresoj mos kemi rrezik helmimi në këtë raste. Po kam përshtypjen se do të ketë dalë diçka e këndshme deri diku. Mos tisha unë aty normal. Ka zë kishte bërë gjë. Faleminderit për modestin. Ka dalë shumë e shishme edhe pse Ermali ka kohë që është larguar në kuzhinë, por që nuk e pas ka harruar. Sa pik mjet? Do të jap 7 pik. 7 pik. Mos po provoj fare. Pa hadhër, se me hadhër të jepja 9. Mos po provoj fare, duket që nuk ka shije, 4 pik mjaftojnë për ty. Okej, faleminderit. Duhet përmirësohesh. Por prit se nuk është përfundon këtu. Si mund ta lija mbaj provuar? E pas e pije kaq mirë këtë sa filloi të coptohet direkt. Cila nga këto salca është më e shishme? Salca e kungut është pak pikante. Do i kujdes. Mund ta them me të parën, kuptoj. Mund ta konsumosh të gjithë. U coptogar, sepse duhet që shpjegoj më. Lumë që ndurë, ke 10 pikë. Faleminderit. Vetëm që mos ta paguaj këtë. Okej. Tani ndërkohë do doja të pyesë pak me zanë sezonin veror, pjatat që frekuentojmë tepër ose të pak më nuk vendoset ajo pjesa e mbi peshës, se mund të frekuentojnë që janë pjata të lehta dhe mund të konsumojmë shpejt e shpejt. Në përgjithësi, peshku vetë është i letë, nuk është është peshku rëndëmonë të hashtë, të konsumës një vakë me peshk është shumë i shëndeshme. Kërë që të gjithë lojët e peshit mund të konsumën në verë, në dimër, në gjdo kohë, por që ajo që përfërodhë në shumë janë do frutat e detit. Frutat e detit edhe peshit cilët kanë kalori, dhe më tonë që janë në qukja, që janë të shëndeshme. Si janë në qukët që janë, që kanë omega 3, salmoni që ka shumë omega 3, dhe të tjere. Kam doj loj frut, deti ka një ose peshk që nuk e gjej me të loj kohë? Që se ka kohën? Sigurisht.
sepse gjithmonë peshqit janë në sezon dhe në këtë kohë domethënë janë disa lloje që janë pak vështirë, siç është gjuza për shembull, që është pak e vështirë të gjesh në këtë kohë. Ndërsa peshqit e tjerë janë stabil. Me të shkeve në rreth, nëse shef kuzhinën në pjesën e gatimit të frutave të detit dhe kuzhinës së detit në përgjithësi, është mjaftueshëm e njohur në Shqipëri kjo apo ende janë tek pjesa e ushqimit të mbi ngarkuar edhe të patur pjatës me mishat e para apo tani kanë ndryshuar? Tani kanë ndryshuar. Jo, të gjithë mundun nuk kanë filluar domun të kenë atë kulturën që të kenë një pjatë të jetë lezeshme siç bëm ne sot. Të ketë syrin, të hatë në fillim me syrin, pastaj të shihen edhe pak lehtëshëm dhe shëndetshëm. Dhe këto pjata që janë që bëm ne sot, janë të pakta, të leta, që nuk të rëndojnë ushqime dhe janë të shëndetshme. Dhe pas perime, të diskuto dhe të peshë grupë të më njështë. Cila është ajo lloj pjate që ty në mund të vjen gjithë mund të agatuar? Nuk e ke problem, është pjate dhe preferuar. Ka një? E di që janë shumë receta? Janë shumë. Një që të pëlqen? Ajo që bëjmë i qepë është pak pjata që të dhe është tyre makë. Dhe është pjata që shumë klientë më thonë e preferojnë. Dhe është pjata që dhe është shumë përdojtë për klienta VIP-a. Sjerë, mali e tjerë. Po, si puna ime. Faleminderit shumë për gjithë pjatë kaq të mirë. Audienca jone është fokusuar kryesisht në pjesën e diasporës dhe gjithë ata që nuk janë në Shqipëri kanë emigruar jashtë, që një mesazh të bukur për gjithë njerëzit që na ndjekin në momente, mund ta bësh në lidhje me ushqimin. Faleminderit. Për të gjithë ato që jetojnë në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, për gjithë ato shqiptarë që jetojnë në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, ju them vetëm dy fjalë: hani mirë dhe shfaqni shëndetshëm. Gëzuar. Gëzuar. Ishte kënaqësi që pata në emision. Kënaqësi e një. Lumshin duar dhe gatuash gjithmonë kaq mirë dhe kaq bukur dhe kaq shishëm. Faleminderit. Qa kuptimi ka shprej popullore shqiptarë gërcim prifti nga Belaja? O po edhim vale, vale popullore. Gërcim prifti nga Belaja? Si është puna? Kërcim prifti nga Belaja, qa kuptimi ka? Edhe ne po kërcim nga Belaja, se nga ka gjithi Belaja ma dhe të betohem, po kërcim që ati bëjmë i hapin vetës gajrat. Thonë se kur den mi këci mirë, den mi bo edhe sani tjera mirë. Po kur ke në një halë, zdigat janë bashkë. Po pëse me kërcim shfaqet Belaja? Po të shi, a është proverb, a the që është proverb, po. Shpreje. Po mi, o jam kurios. Çfarë muzikë do këtë vendos prifti që ka kërcyer atë moment? Edhe kjo natë me harem, këtu tek ne, në mesin ton, të gjithë kanë vend, ko ka bo halakom, edhe piskom, s'po dihet sen, ku shkon pedon, hajde luje që i qek. Jebi dajakun, po? Do kërcej i prisit gjedit. Po që ka këtë vendos prifti që ka kërcyer nga të Belaja? Ka që një. Ape den qysh, bitch, ape den qysh. Sa herë që më shep, bitch, jom të thy. Ape den qysh, bitch, ape den qysh. Kimi ka shpej popullor kërcim prifti nga Belaja? Pa i zëmë në rehadje. Falemderit. Qa kuptimi ka shpej urt popullor shqiptare kërcim prifti nga Belaja? Kërcim prifti nga Belaja? Kërcim prifti nga Belaja. Qiptarët, Belaja në të rola, qa të zëmë? Po, qa muzike ka pas vend prifti ku kërcen do i shkreti nga Belaja? Kishe vënej muzike? Ti muzike, stresa është. Yeah, bad boys for life, a show there in the way, you know? Qa kuptimi ka shpere popullar shqiptarë kërcen prifti nga Belaja? Një përgjigje? Ha? Po një përgjigje më burë. Tani, me që ti pretendon se e më mirë se mua në kuzhinë, do përpiqem të bëj një pyetje që të të kap matë. Pa tjetër. Pse salmoni ka ngjyrën e kuqe? Nëse ti e gjen, okay. Fiton një udhëtim falas. Seriozisht? Po. Mirë, okay, se bësh aka, bësh aka. Tani salmoni mund ta konsumojmë krudo ne në këtë periudhë kohore apo në çdo periudhë kohore mund të? Mos e futet pyetje se mund ta ketë një i shkak pse ka ngjyrën e kuqe, do unë nuk e di. Ishte rreth.
Let's. Hajde se fillon. E show, dejte, ora 20:00 në Alt UK TV.